Përshëndetje dashur teleshikues, dritare televizion, rikthehemi si çdo ditë me intervistën e ditës me mua Ermal Peçin për të folur mbi zhvillimet më të fundit. Në fakt, në minutat e fundit ka ndodhur një zhvillim brenda kuvendit ku tashmë me një kërkesë zyrtare duket se kuvendi një akoma si kryetar grupit parlamentar Gazmend Bardhi. Në anën tjetër duket se nuk ka njohur flutra askën dhe çdo ditë duket se intensifikohet lufta brenda Partisë Demokratike. Në fakt kryeministri Rama ndodhet në Amerikë, por lufta e opozitës duket se vazhdon. Duket çështja Beleri është përsëri e nxehtë. Dhe për t'i prekur këto tema, fakt, dhe për diskutuar, kemi në lidhje Skype gazetarin Flogert Muça. Zoti Flogert, përshëndetje. Ermal, përshëndetje. Ju falenderoj që pranuat të intervist. Në fakt, do doja të daleshim dhe të fokusoheshim pak tek lajmi që qarkullon minutat e fundit që ka lidhje me Gazmend Bardhi, të paktën sipas kuvendit njihet akoma si kryetari i grupit parlamentar të Partisë Demokratike dhe nuk njihet flutra asgjë. Çfarë po ndodh se duket se është krijuar një amulli dhe nuk ka një informacion as demokratët për kuptuar se mirë kanë kaq vite që luftojnë se kujt i përket partia, kanë 2 vite. Tashmë s'po din as kush është kryetari i grupit parlamentar. Unë besoj se nuk është asgjë shqetësuese. Kjo zhvillim i fundit, besoj se është një procedurë e cila shumë shpejt nga kuvendi do ketë një përgjigje përfundimtare. Kuptohet, kuvendi ka një rregullore si funksionon dhe jam i bindur që e kanë gjithë eksperiencën e duhur për t'i dhënë një përgjigje përfundimtare. Duhet ka një procedurë se si çohet emri tek kuvendi për kryetarin e ri grupit parlamentar, ka një procedurë pastaj si shkarkohet ai që ishte kështu me radhë. Janë procedura burokratike në një farë mënyre që nuk përbëjnë në interes të madh, në qoftë se pastaj do rezultoj që Lulzim Basha nuk ka drejt vendosi kryetarin e grupit parlamentar, pra Partia Demokratike nuk mund ta ndryshojë atë, aty sërish do ketë një debat, po është një debat që nuk ka nuk prodhon në një rezultat që ne do themi që e mori doktori apo e mori Basha. Sepse beteja, si do që tjetë kryetari i grupit parlamentar aty, beteja mes tyre do vazhdoj. Dhe Edi Rama, se nisëm nga ajo që paratheti, nuk ka asnjë lloj interesi që ja japi njërit apo tjetrit, sepse Edi Rama është mjaftohet me faktin që Basha dhe Berisha janë në një konflikt hapur me njëri tjetrin, edhe ai është komod, nuk ka asnjë rëndësi kush ka i kryetar grupi, kush ka 15 deputet, kush ka 7 deputet. Për atë, mjafton që 100.000 votat e Bashës nuk shkojnë të doktori. Doktori, si pas i sondajit fundi që është bërë nga një televizion i besueshëm Shqipëri, rezulton që ka rënje nga 14 maj. Në këtë aspekt, Rama është komod. Parlamenti nuk besoj se ka nevoj që t'i bëj qoka Lulzim Bashës, sepse si mori kryetarin e grupit, si se mori, dihet që deputetet që janë kundër Bashës demokratët, do më thënë, janë një 7 herë më shumë se ata që i kanë krah. Pra Basha ka 7, 7 herë 7 bëjë 29, janë 7 herë më shumë që janë kundër Bashës, kështu që nuk ka një problem të madh. Flogert, në fakt, kjo është më se vërtet, sepse është ajo luft që ndodhet brenda kuadrit parlamentit, por është dhe një luft tjetër që është e antarët dhe aty është masa e vërtet e një partije se sa funksionale është. Exact. Në anën tjetër, do doja të ndaloja pak gjatë ditës djeshme, Gazmend Bardhi bashkë me Berishën, kanë zgjedhur kuksin për të bërë takimin e tretë, midis tyre për të rakorduar se si do ndodhin hapa dhe parlamentare për të ngritur komisionet, por gjithashtu dhe në datën 24 po afrohen zgjedhjet që janë për Bashkin Kukës. Në fakt janë dy kandidat nga Partia Socialiste dhe nga Rithemelimi, por mbi të gjitha gjatë ditës djeshme doktori ka zgjedhur përsëri për dhënë një simbolik që ai e do Amerikën, ka zgjedhur një hotel dhe restorant që e ka emrin Amerika. Çfarë do të thotë kjo në gjuhën politike, në mesazhet që jep Berisha? Je shumë detajist, Ermal, të përgëzoj, nuk e kisha vënë re, edhe pse unë e njoh Kukësin dhe e di që në Kukës nuk ke më shumë se dy mundësi për të zhvilluar një takim. Pra është Amerika që thoni ju dhe tjetri që ta dish për në qoftë se nuk e di, edhe audienca që na ndjek, quhet Britania. Jo, quhet Britania. Kështu që doktori duhet zgjidhte mes Britanisë dhe SBA-ve dhe ka zgjedhur SBA-n, sigurisht sepse SBA-ja është SBA-ja. Për tek saj,
ajo që ndodh mes Bardhit dhe Berishës, je pik Berishës në terenin demokrat. Pavarësisht se Bardhi nuk ka vota pas ti, votat janë të ndarë mes Berishës dhe Bashës, sigurisht fakti që një grup deputetësh shkojnë, pavarësisht se nuk pajtohen me doktorin në shumë çka, shkojnë dhe ulën në tryezë me të, duke e ditur shumë mirë që gjithë që po jenë tryezë me doktorin, ai është lideri, sigurisht që në territorin demokrat, pra në të basenin e votave demokrate, ku bëhet lufta kushdo e ketë Berisha apo Basha, jep një avantazh të lehtë doktorit. Në anë tjetër, sigurisht që duhet presim kundër sulmin, qofse do e shohim si ndeshje, nga anë e Bashës. Basha narrativën e ka të saktë. Pra, një non grata nuk mund të jetë shpresë për shqiptarët dhe nuk mund të mundi një qeveri. Dhe në këtë aspekt Basha ka të drejtë. Mirë po, mëkatet e Bashës, e shkuara e Bashës, dobësitë e Bashës janë po ashtu një problem shumë i madh që nuk e sjellin në pushtet. Por në territorin e tyre që po luajnë ata, pra në territorin demokrat, duhet shohim narrativën e Bashës dhe kundërsulmin që ai do bëj, se si do arrijë që gjithë këtë fabul që ka ndërtuar, që është e vërtetë, në fakt dhe unë e mbështes në koncept, ai të mund ta përkthejë në votë të demokratëve ndaj tij, në besim të demokratëve ndaj tij. Pra thelbi është, ore, a do e falin demokratët Lulzim Bashën për gjithë shka ka bërë, dhe a do të besojnë demokratët Lulzim Bashën që Lulzim Basha tani është shtiruar nga prangat e doktorit dhe tani do jetë ai lideri, vizionar, pro-euroatlantik me ekip të ri e kështu me radhë? Kjo është sfida e Bashës. Këtë duhet presim dhe shohim, sepse nuk mund ta themi sot. Kauzën e ka drejtë, profilin politik e ka dobët. Në anën tjetër, duke qenë se ju po flisni dhe për kundërsulmin e zotit Basha, në anën tjetër, duket se vetë ai tashmë ka nisur një rrugtim apo një lëvizje për takuar antarët. Do të ishte gjatë ditës sot me Durrës, ku do të bënte nën takimet, paktën ka dalë në media. A është kjo një lëvizje që zoti Basha të krijoi ura komunikimi dhe me mbështetësit e Partisë Demokratike dhe me ata që kanë menduar kundër për zotin Basha gjatë deri ditës djeshme, do thoja, apo dhe që e kanë sulmuar haptazi për qëndrimet e tij duajale? Unë besoj se Basha tani nuk e ka betejën të fitoj kundërshtarët brenda partisë, për momentin. Basha ka qenë i distancuar nga partia deri në 14 maj, edhe pse gjithë e dinin dhe ata që votonin e dinin që po votojnë për Bashën. Dhe ajo që Basha po bën, dhe çdo njeri i komunikimit dhe i shkencave politike do ja sugjeronte, është që të gjithë ata 103.000 vota që kanë votuar Partinë Demokratike Zyrtare, duhet të përkthehen në një strukturë solide në gjithë Republikën e Shqipërisë. Dhe në qoftë se nuk ke strukturën që është lokomotiva një partie, ti nuk mund shkosh tek njerëzit, tek elektorati gri, tek demokratët e tjerë kështu me radhë. Si lëvizje taktike e Bashës, kjo që po bën tani absolutisht është e duhura, sepse në qoftë se nuk ka rënjë të forta te ato 103.000 njerëz që besuan tek Lulzim Basha, sigurisht që nuk mund pretendoj jo të mundi Edi Ramën, që janë larg asaj gare, po të mundi as Sali Berishën. Në këtë aspekt besoj se Basha po bën gjën e duhur, por problemi i Bashës është një dhe i vetëm. Problemi i Bashës është e shkuara e tij. Pra ai profil politik i cili është trajtuar gjithkohën nga majoranca dje dhe nga doktori sot si një lider i dobët, një lider pa shtyllë kurrizore, njëri që nuk di të mbajë fjalën e kështu me radhë. Dhe gjë tjetër që e ka disfavor nga doktori është që doktori për demokratët, pak nësë unë kam komunikuar me ta, si që keni komunikuar dhe ju, doktori thonë ata, kockën, mishin të hapo, kockën të arruan, ndërsa Bashat linten balt në mes një proteste, bënte një deal, bënte një marveshje dhe ikte nga protesta. Në këtë aspekt, Basha, sigurisht që po bën gjën e duhur duke krijuar skuadrën e tij në gjithë Republikën, po nga ana tjetër, lufta e Bashës nuk ka filluar ende, është lufta për të ribesuar demokratët. Dhe kjo është një sfidë cilën do ta presim ta shohim. Në fakt, Flokert, ju e shikoni që zoti Basha, duke qenë se mban dhe jo vetëm mban, por ka mbajtur anën institucionale dhe anën e partnerëve strategjik të Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe Britanisë. A do t'i japi kjo një plus në luftën e tij politike, duke qenë se shpeshherë në Shqipëri ndryshimet e mëdha kanë ardhur nga faktorët e jashtëm, duke qenë se ne nuk kemi pasur atë kulturë institucionale apo një formim të mirë detajuar për të sjellë ndryshimet vetvetiu dhe nga forca e një intelekti apo të një revolte të brendshme? Basha këtë shpreson. Këtë që sapo thatë ju, këtë shpreson.
Problemi është që tek ne është bërë një fushat intensive nga doktori dhe nga një grup opinion bërësish, që ajo Amerika të mos shihet në atë syrin që ne jemi mësuar dhe e ndërrojmë, pra toka e premtuar. Dhe gjithë kjo fushat nuk ka kaluar pa gjë. Pra ka arritur që të ketë një rezultat e cila mund të jetë 10% e votuesve. Dhe mjafton vetëm kaq për të thënë që është e pamundur që Basha të fitoj vetëm me faktin që ka në krah SBA dhe Bashkimin Evropian. Se duhet kuptojmë diçka tjetër. I ka dhe Rama në krah SBA dhe Bashkimin Evropian. Po, jam shumë dakord. Madje në betejën që po ndos për elektoratin gri, sot unë e kam si hipotezë këtë, sot Shqipëria është thyer në një lloj republike gjyqësore. Pra, nga republikë parlamentare, sot violin e parë është gjyqësori. Dhe gjyqësori në ndikimin ose në markimin e fort amerikan dhe europian, duke parë që nuk mundit ndoshta perëndimi që ta pastroj klasën politike në Shqipëri, si që ka ndodhur dhe në Kosovë, ajo që po ndodh me ata ishtë drejtuesit e UÇK-s, ka vendosur që t'i thot drejtësisë që më keni mua garant si është bëni punën tuaj, sepse këta me drejtësi sigurisht që pastrohen. Dhe në këtë kuptim, Rama është një pik para, i ka shënuar Rama pik opozitës. Sepse çfarë ka ndodhur? Rama është komod dhe thotë gjë. Të gjithë ata që kanë shkelur ligjin, letë përgjigjen para drejtësisë dhe ka një të vërtetë në vetë Rama. Që kur ka nisur reforma në drejtësi, ka qenë Edi Rama, i cili thoshte, ja ku është letra e bardhë, me firmën time në fund, në qofse e firmos SBA-BE, leta shkruaj draftin kush të doj, Lulzim Basha, Sali Berisha, unë jam në rregull. Pra Rama nuk ka qenë dhe Partia Socialiste, për fatin e tyre dhe për fatin e vendit, në fakt se është gjë e mirë që ka ndodhur, nuk kanë qenë ndonjëherë pengues të reformës në drejtësi. Dhe në këtë aspekt, nga ana tjetër ke doktorin i cili thotë spaku të skap dhe ka filluar tani më të sulmoj me emër të përveçëm prokurorët që po merren me familjen e tij. Siç bënte 21 janar kur i thoshte Lavire Bulevardi kur prokurorës, tani ka filluar duke shkuar drejt kësaj narrative edhe ndaj drejtësisë edhe ndaj prokurorës nominalisht. Që do të thotë që në luftën me Bashkimin Evropian dhe me ndërkombëtarët, përsëri merr më shumë pikë Rama se sa Basha, se Basha nuk merr dot demokratët o Ermal. Ky është problemi i madh. Flogert, në anën tjetër dhe unë do doja të parashtroja diçka, sepse ajo që thoni ju me Republikë Gjyqësore, në fakt duket se dhe interesi qytetarëve sa ndodh një lajm i spak, ne e shikojmë dhe këtu në dritare televizion, me njëherë qytetarët e klikojnë dhe duan me njëherë të marrin vesh se çfarë po ndodh ose kur flitet për arrestime. Në fakt do doja ndaloja pak në një çështje që është shumë e nxehtë, ka rikthyer dhe njëherë pikën e nxehtë marrëdhënieve diplomatike Shqipëri-Greqi, dhe është çështja Beleri. Një çështje e cila me sa duket nuk e kuptoj dot, dhe kjo është një mendimi im që nuk e di se si e ka zgjedhur rithemelimi apo Berisha dhe Meta bashkë me Vangjel Dulën, Fredi Belerin të kandidonë në primare, nuk e di pse u gjetë ky mekanizëm që u lejua të kandidonë, a do të kishte një sistem drejtësie për ta parandaluar, duhet qenë se Fredi Beleri ka një të shkuar të errët, por ndërkohë duket se shteti grek po ushtron një trysni të madhe, një presion të madh, dhe vetë dhe konferenca e fundit të avokatëve të Belerit ishte një tërgus që ata donin me domos do të shpjegonin që Fredi Beleri po i shkelen të drejtat, dhe është një burgosur politik. Dhe pjesa tjetër që është shqetësuese për mua të paktën, por edhe për qytetarët, që Fredi Belerin po mundohen ta shesin si hero antikorrupsioni për të parandaluar vjedhjet e pronave në Imar. Çështja është që ky person me kaq të shkuar të errët, a është ky puritan për të ndaluar vjedhjet e pronave në Imar? Ermal, nuk mua nuk më shqetëson reagimi i Greqisë, saç më shqetëson reagimi i disa pseudo patriotëve në Tiranë, që janë fatkeqësisht edhe në gjinin ton, pra gazetarë, analistë, të cilët vetëm për të sulmuar Edi Ramën, që Edi Ramën mund ta kritikosh për shumë çka, vetëm për të sulmuar Edi Ramën janë bërë palë me Greqinë. Po ndiqja mbrëm ose parmbrëm këto debate dhe më vinë të keqë të këtë gjoja. Është absurde, më është absurde. Ore, e para, drejtoria e përgjithshme e burgjeve,
jep leje për të paraburgosurit vetëm në raste fatkeqësish në familje që janë familja e afërt fare, rreth i parë familjar. Dhe nuk ka drejt drejtorie burgjeve të japi leje për askënd tjetër që dalin nga aty. Nga ana tjetër, fakti që ata nuk e lirojnë, nuk e lirojnë gjukata, se po bëjmë edhe interpretimin e gjukatas, dhe pse po foli gjukata në duhet heshtim, nuk e lirojnë sepse Fredi Beljeri ka precedent që është larguar kur është dënuar në Greqi. Pra është njëri i cili edhe mund të prishi prova, por edhe mund të largohet. Në këtë kuptim, mua nuk më shqetëson fare çfarë ndos nga Greqia drejt Shqipërisë, sepse unë kam lexuar dy deklarata. Deklarata e parë është ajo e Departamentit Amerikan Shtetit që thotë Shqipëria duhet veprojë sipas ligjeve të veta në raport me Beljerin. Pik. Pra aleatin kryesor strategjik e kemi në krah. Nga ana tjetër, kur u bë mbledhja e kryeministrave të Ballkanit Perëndimor në Athinë, kryeministri von der Leyen, presidentja, u shpreh se në një farë mënyrë i dha një shuplak Greqisë duke thënë që Ballkani duhet bashkohet dhe jo të ndahet. Në këtë aspekt, unë kam parë që dy fuqitë mëdha, pra Europa dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës, janë në krah të Shqipërisë. Patjetër, Greqia do bëjë lojën e saj, siç e ka bërë për herë. Por në këtë kuptim, ne jemi të qetë. Sa i përket Beljerit dhe të Berishës, se e thatë me drejtë, në vitin 2000, Sali Berisha, Fatos Nano dhe gjithë partitë shqiptare janë bërë bashkë kundër Beljerit. Ka qenë ajo pamja në Imar që ka qenë në ato vite, besoj Flogert, ka qenë ajo pamja ku bërtisim me flamurin grek, që thoshin Imara është po, këto vite ka qenë. Po, dhe doktori i di fort mirë informacionet kush është Fredi Beljeri, që nuk është një individ, por është një filozofi politike dhe një nacionalizëm i shfrenuar grek në raport me Shqipërinë, dhe prandaj nga 2000-shi deri më sot, ai në çdo rast ka qenë kundër Beljerit, vetë Sali Berisha. Fakti që zgjodhi këtë rast që ta fusi në atë valle, nuk ka të bëjë fare me faktin që bëri një sondazh dhe Beljeri doli fitues. Jo. Sali Berisha e di se sa e ndjeshme është kjo çështje, e di se sa agresiv janë bërë grekët për këtë çështje, dhe debatin që qarkullon për jo po Himara është Greqi e kështu me radhë, dhe ai hodhi benzinë në një zjarr që e dinte që do shkonte larg. Dhe po ndodh ajo, por nga ana tjetër doktori po e shfrytëzon dhe do e përdori mbaje mend, do e përdori si martir Beljerin për një arsye shumë të thjeshtë, për të sulmuar drejtësinë. Do më thonë, gjithë lufta, pra ndeta njësa më herët, lufta që flatë që bëhet sot në Shqipëri, është një luft mes drejtësis dhe politikës 30-veçare në Republikën e Shqipërisë. Jemi kthyer në një lloj republike gjyqësore, që duhet sistemi gjyqësor më në fund ta pastrojë klasën politike që mandaj të prosperojë. Në këtë aspekt, doktori do përdori çfarë i dali përpara, qoftë dhe rastin e Beljerit, vetëm për të sulmuar drejtësinë dhe për të thënë që ka kapur Edi Rama. Dhe kjo dëmton sigurisht Shqipërinë, i jep zë, i hon deklaratave të Greqisë, dëmton dhe Berishën vetore. Po ta edhe do e shohim që vetëm sa po e dëmton. I ka dhënë ajo efektet e veta, po të shikosh edhe njerëzit që mbështesin Beljerin, po jep efektet e veta sepse duket ajo intensiteti i medias dhe i politikës se si vazhdo në fillim, në më pas koha je vetë procesin e vetë. Në anën tjetër, qëndrimin e Zotit Rama për çështjen Beljeri, apo dhe mundësin që ai ka dashur që ti uli tonen me Mitsotakin, si e shikoni? Rama ka bërë detyrën. Rama ka bërë detyrën dhe nuk e ka bërë si një lider balkanik që provokon në agravim situate, e ka bërë, kam përshtypjen se në këshillimin e Bashkimit Evropian dhe të Shtetit Bashkuar të Amerikës, me një gjuhë shumë perëndimore dhe shumë korrekte. Pra, po të ndjekësh intervistat që ka dhënë kryeministri, ose jo vetëm intervista, por edhe angazhimin personal të tij, duke kërkuar ai të japi një intervistë për mediat e mëdha greke, tregon që ai strategjikisht po luan në drejtimin e duhur. Pra, po kërkon që këto gjëra minore të mos kthehen në një flak të madhe që mund djegi Ballkanin. Dhe Rama në këtë rast, jam i bindur që e ka në koherencë dhe në komunikim me SBA dhe Bashkimin Evropian, ka mbajtur një qëndrim shumë korrekt. Dhe ana tjetër, ajo që është që vlen sërish për të përmendur dhe për të shqetësuar, është fakti se si disa njerëz në Tiranë dalin jashtë çdo edhe jashtë vetes, më kam parë mbrëm studio televizive dhe shija njerëzit e doktorit në për studio, të cilët mbronin Beljerin
dhe dukeshin sikur ishin, sikur ju kishe dhënë lakun në fyt. Pra e kishin detyrim përcaktim që duhet dalë dhe duhet mbrojt Bileri duke thënë që drejtësia është e kapur nga Edi Rama. Mos ju kanë shkruar dhe fjalët që duhet thënë këto fjalë. Nuk i bindur që po, jo argumenti ishte sinkron nga emisioni i parë tek i fundit ishte i njëjtë. Dhe sigurisht që ka një narrativ të diktuar nga lart. Po kjo domethënë është një fatkeqësi kombëtare sepse ne kemi parë këtu që liderët tan politik ti thonë njëri tjetrit fjalën e fundit të parë. Dhe kjo nuk na bën më përshtypje, po në çdo rast kur bësh e fjalë për interesin kombëtar, nuk ndahesh. Tani kemi kaluar në ekstrem dhe jashtë bëka halli personal. Halli personal, halli familjes, halli i raporteve me drejtsinë, të bëka që ti thrasësh deri daj. Dhe doktori tani po i thret deri daj Belerit në të rast, vetëm për të sulmuar drejtsinë, për të lënë të kuptohet që pritet se këtu kemi të bëjmë me një drejtësi të kapur nga Edi Rama. Por që fatkeqësi e tij është kjo. Dhe një pyetje të fundit në fakt që lidhet me vizitën e kryeministit Rama, ku sot në OKB Këshillin e Sigurimit do të ketë dhe pati fjalimin e vet. Si e shikoni këtë për Shqipërinë? Është një ugur i mirë? A do të thotë më shumë që faktori shqiptar po forcohet për botë? A është ky një marketing më i mirë dhe për Shqipërinë për ta kthyer në vlera monetare, sepse tani dhe politika duhet shikohet si marketing për të rritur vlerën e Shqipërisë. Çdo gjë është ekonomi. Është ekonomia budalla, sa i presidenti amerikan. Kështu që nuk diskutohet që është çdo gjë ekonomi. Gjo, kushdo që qoftë kryeministër, është Rama, mund të ishte kushdo, mund të ishte doktori, mund të ishte Meta. Fakti që ne na jepet ose beo diri për ta drejtuar, fakti që ne jemi në Këshillin e Sigurimit të OKB-s, fakti që Shqipëria ka prodhuar kaq shumë lajme pozitive këtë vit dhe dritarja është një dritare jashtëzakonshme që ka promovuar Shqipërinë me qira fjala, keni qenë më të mirët. Fakti që janë prodhuar gjithë këto lajme të mira për Shqipërinë, i jep sigurisht dhe investitorëve të huaj nëse do flasim për ekonominë, i jep një besim që këtu kemi të bëjmë me një shtet serioz, për sa kohë ulet si barabart në tryeza me amerikanët, europianët e kështu me radhë. Nga ana tjetër duhet kemi parasysh diçka. Ballkani Perëndimor është kompleks dhe amerikanët dhe europianët ose NATO, që ka të bëjë me sigurinë OKB-ja në këtë rast, shohin që i vetmi vend solid pro-euroatlantik ku mund të ngrenë bazat e saj dhe ku mund të menaxhojnë lirisht është Shqipëria. Sepse kemi një Kosovë që është ashtu si është, kemi një Malzi me ndryhyje të pafundme të kishës serbe kështu me radh, kemi një Serbi që kthen kokën her pas here nga ariu rus, kemi një Bosnjë që nuk dim çfarë është, kemi një Maqedoni, një shtet artificial që s'ka asnjë peshë dhe kemi një Shqipëri e cila përpos fakti që i ka gjitha të strukturuara, ka edhe një pozicion strategjik për të ndërtuar bazat NATO-s dhe për të qenë epiqendra e perëndimit në Ballkan. Në këtë kuptim është lajmi mirë sigurisht për Shqipërinë dhe lajmi mirë tjetër është që ej, ju duhemi. Ndërkombëtarve ju duhemi, kemi qelluar në një cep të botës që ata i kanë të gjithë kundër ose nuk i kanë pro dhe ne jemi pro tyre dhe na puqin interesat dhe fitojnë ata, fitojmë edhe ne. Dhe sigurisht që është lajmi mirë për Shqipërinë dhe urojmë që të vazhdojmë këtë drejtim. Flogert, ju falenderoj shumë për të intervistë. Faleminderit Ermal, punë të mbarë. Faleminderit. Ishim në lidhje Skype dashur të lishkues me gazetarin Flogert Muça ku folëm për çështjet kryesore që lidhen me politikën shqiptare por dhe më gjerë. Duke ju rikujtuar të bëni subscribe në Dritare Televizion, duke ju rikujtuar që ta shpërndani sa më shumë nga unë Ermal Peçi, mirupafshim.